Për vitin e ri akademik 2024-2025, Universiteti i Tiranës ka reduktuar me gati 4% kuotat e pranimit të studentëve. Në total, ky universitet do të pranojë 4577 studentë, ndërkohë që të kurrjen më të madhe të kuotave ka Fakulteti i Gjuhëve të Huaja dhe Fakulteti i Histori Filologjisë. Në 6 vitet e fundit, kuotat e pranimit të studentëve në këtë universitet kanë rënë me rreth 18%. Në 2020-ën, pranimet në Universitetin e Tiranës ishin mbi 5500 studentë, ndërkohë që për këtë vit Senati Akademik ka miratuar 4577 kuota ose 175 pranime më pak se vitin e shkuar që ishin 4700. Nga 6 fakultete që ka Universiteti i Tiranës për vitin e ri akademik, reduktim të studentëve në vitet e para kanë 3 fakultete: Gjuhët e Huaja, Fakulteti i Histori Filologjisë dhe Shkencat Sociale. Kurrja më e madhe e kuotave është tek Gjuhët e Huaja, të cilët kanë ulur me 13% numrin e studentëve. Pasi nga 735 kuota, këtë vit do të pranohen vetëm 640 studentë. Filologjiku ka ulje me 50 kuota në total, ndërsa shkencat sociale të 30 kuotat i kanë ulur te dega e filozofisë, pasi vitin e shkuar u regjistruan më pak se 10 studentë. Por nga ana tjetër, 3 fakultete nuk i kanë prekur kuotat, duke mbajtur të njëjtin nivel me vitin e shkuar. Ekonomiku ka 1200 kuota, shkencat e natyrës do të pranojnë 945 studentë të rinj, ndërsa fakulteti i drejtësisë 670.